Sot po fillon viti i ri akademik në UNI, Universum International College. Si që do zakoni dhe si që është bërë traditë, ne fillojmë me një javë orientuese për studentët, cilët takohen me stafin, takohen me profesorët, takohen me stafin administrativ, për të mësuar më shumë për përmbajtjen e programeve, për kurikulat, për metodologjinë e mësimit, po ashtu gjatë ditëve në vijim, ata njoftohen edhe me anë të me çështje teknike, si përdoren gjithë ai, të them, seti pajisjeve i metodologjisë, i softwareve, e po ashtu edhe me anën financiare. It is truly my pleasure to welcome you at Universum International College. We are so delighted to have you here, not only because you have decided to choose us to pursue your studies with us, but because you made the choice to pursue a vocational path that through one degree or another will prepare you to meet the challenges of this 21st century that we are jointly constructing. Përshëndetje, jam Eron Islami, student i ri i Kolegjit Universum. Sot dita e parë kanë shumë atraktive me quiz edhe me ligjeratat e profesorave, të presidentit të diçka.